Që nga përfundimi i Big Brother VIP Albania, Gjesti dhe Egli janë parë bashkë në publik vetëm disa herë, për arsye se çdo gjë dëshirojnë ta mbajnë private. Mikja e këngëtares ka konfirmuar thashethemet se çifti ndodhet së bashku në Prishtinë. Ajo ka theksuar se Egli është së bashku me Gjestin në Kosovë. Sipas ndjekësve, çifti është duke punuar për projekte të reja që do t'i publikojnë së bashku. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.